se tek porti i marinës do të përfundosh vet edhe s'do të dalish ma kur për ti. Ska burg që të manë ty me këte që po bën. Dhe ti zonjë që ke gjetë ti ndash deputetet në kategoritë parë dhe dytë, kjo është histori turpi, turpi dhe vetëm turpi. Unë kuptoj shumë mirë ndarjen e kosë dhe kjo është normale. Por qofë se antarëve të grupe parlamentare u takon një kohë e caktuar e barabar do i për ta jo kohë çdo deputeti dhe ti je vetëmja në botë që në urdhat që si vasale një njeriu të papërgjegjshëm ndanë parlamentin në këtë mënyrë. Kjo do marri fund. Ju garantoj se ky parlament nuk do funksionoj dot asnjë ditë kështu siç keni caktuar ju. Po, zoti Balla.